Për ty ka të vëma të bukërë në kar Me fuqinë kësaj zëmë redot këndoj Të dashur të lëshikus të televizionit e shqiptarve të Amerikës për sëndetje Ja ku takuam në rubrikën ton Kombiun. Sot do të flasim për shkrimtarin ton të madh, Ismail Kadare, për veprën e tij, por në një aspekt të veçantë, si ledzoj, si interpretoj, si kuptoj dhe si u botua vepra e shkrimtarit ton të madhë në shtetet e bashkuara. Cila ka qenë jehona e kritikës amerikane, e ledzuës e amerikanë, por dhe diasporës shqiptare amerikane. Veprat letrare të shkrimtarit Ismail Kadare janë botuar në shtetet e bashkuara më shumë se çdo autor tjetër ballkanik. Zoti Kadare u bë i njohur në Evropë që në vitin 63 pas votimit të generalit të ushtrisë së vdekur. Pavarësisht që veprat e tij ende nuk ishin botuar në Amerikë, Disa nga revistat letrare amerikane botonin shënime dhe shkrime për veprimtarinë e tij letrare, bazuar kryesisht në botimet e bëra në frëngjisht. Në vitet 80, shtëpia botuese New Amsterdam në New York, botoj Generalin e ushtrisë të vdekur, Kronikën në Gur dhe Prillin e thyer. Të treja këto vepra u pritën më mirë nga lexuesit dhe kritika letrare amerikane. Por këto vepra bën komente autor të njohur amerikan, siç ishte John Updike e të tjerë. Ata botuan recensione në gazetat dhe revistat më të njohura të Amerikës. Por shqiptarët e Amerikës këto vlerësime ishin kënaqësi e jashtëzakonshme. Dashamirësit e kulturës shqiptare ishin të lumtur që shkrimtarit e tyre po nderoi aq shumë në këtë oqean të madh të kulturës dhe të artit botëror. Shqiptarët e Amerikës ishin krenar për Ismail Kadaren, njësoj si për John Belushin apo në nënën Teres. Ky emër ishte përmendur shumë herë në shtypin euro-amerikan për çmimin dhe kandidaturat për çmimin Nobel, e kjo e bënte edhe shqiptarët e Amerikës të ishin kurioz dhe të nderuar. Në vitet 80 U vendosën lidhje me shtëpinë botuese Amsterdam Press, por narët e kësaj shtëpie ishin shumë entuziast për sukseset e Ismail Kadares në Shtetet e Bashkuara dhe kërkonin që veprat e tij të shpërndaheshin sa më shumë sidomos në komunitetin shqiptar amerikan, duke pohuar se nga veprat e tij ata do të mësonin shumë për kulturën, historinë dhe origjinën e tyre kombtare. Interesimi i lexuesit amerikan për veprimtarin letrare të Ismail Kadare është rritet dita ditës. Ata kishin mësuar nga veprat e tij, nga botimet e shumta në gjuhët evropiane kryesisht të frëngjisht, letërsia shqiptare ishte krejtësisht e panjohur në atë kohë në shtete e bashkuara, deri ku arriti botimi i veprave të Ismail Kadares. Dera atëherë, bibliotekat amerikane nuk ishin as një vepër letrare anglisht, ndo një autorit të njohë shqiptar nga vendlindja, vetëm disa veprat të diasporës. Botimi i veprave të Ismail Kadares në këtë kontinent, zgjoj kurjeshtin e shumë amerikanve edhe për Shqipërin pararënin së diktaturës dhe ndikoj, sa do pak edhe në këtë drejtimë botimi dhe ribotimi i veprave letrare të shkrimtarit ton të madh u pa si një punë e domosdoshme në Shtetet e Bashkuara dhe këtë mision e mori përsipër shtëpia botuese Arcade Publishing në New York shkruan Jack John Lekaj. Pronari i Arcade Publishing, Dick Seaver, ishte shumë i njohur në fushën e botimeve letrare. Ai vepronte në Fifth Avenue në Manhattan dhe pas disa vitesh kaloi në qendrën e financave amerikane në Wall Street. Atje më nga specialistët e botimev, si që Andrew Willi, ata botuan një mori vepra letrare të Ismail Kadares dhe të gjitha u vlerësuan lartë nga kritika letrare amerikane e kosë. Por në prill të vitit 1996, Arcade Publishing, nëzori nga potimi në gjuën angleze, pikërisht romanin e kadares Piramida, për cilën u botuan shumë recensione, mbase edhe më shumë se për veprat e tjera në shtypin amerikan. E propozimin për këtë dhe promovimin e piranid nës në New York, qifti siver e parnoj me dëshirë. Misioni i Shqipëris pra në të bashkuar aso e mori për si organizimin, por as një përgjësi financiare bile u rada akord që gjitha kontributet për këtë promovim të, të tërkoshin pra në misionit të shqiptarve të Shqipëris me shënimin e veçan për promovimin e kadares. Me këtë rast, nuk ishte nevoja për në një propagandë të madhe, sepse të gjithë shqiptarë Amerikanët, me cilët u bisedua të reguan të gacën dhe bujarë për realizimin e kse vepre. Ambasadori i Shqipëris në të pranë OKB-s, pëllum kula, shkruan zoti Gjon Lekaj, u kise bërë ftesa shumë diplomatëve pranë në kësaj organizate për pjesmarje në këtë promovim bile, për të zgjuar edhe më shumë interesin e tyre u kishte dhuruar nga një kopje të kësaj vepre që ishte bler nga shtëpia botuese me fondet e kësaj fushate. Promovimi i piramidës u bë pikërisht në datën 18 shtator në vitin 96 në aneksin special më të lartë në Penthouse në Riga Royal Hotel në West 54th Street. Ismail dhe Elena Kadarek ishin ardhur enkas nga Parisi për këtë ngjarje të madhe kulturore. Ata ishin pranishëm dhe disa personalitetet të kulturës amerikane, një numër i dukshëm, ambasadorësh nga Kombet e Bashkuara dhe shumë shqiptarë amerikanë. Ceremoninë e promovimit e hapi zoti Plumkulla. Pasti, E mori fjallën e në ambasadori Fransës në kombët e bashkuara i tha se ishte shumë i lundur për pjesëmarin në këtë promovime aqë më tepër që shkrimtari Ismail Kadare ishte qytetari Parisit dhe antarja Akademisë Franceset të Ardheve. Folën e ndër të tjerë dhe në fund e mori fjallën autori në i piramides i cili u përgjegjë shtëp pjytje që u bëngat për nismit. Pas promovimit, që mori fund në ora 9 të mbrëmjes, shumica shkuan për të kaluar disa orë arktuese në restorantin e Minjor Bruno të pronarit eh, Bruno Selime. Amerikanët e pranishëm në këtë lokal luksos ishin kurioz për respektin që shqiptarët tregonin për autorin e tyre. Një burr i moshuar, shumë elegant, e pyeti zotin Selime se kush ishte ky njeri. Ai u përgjigj se ishte një shkrimtar shqiptar shumë i njohur, sidomos në Evropë. Ai kërkoi të bisedonte me Kadaren, gjë që ky e pranoi me gjithë dëshirë. Ky zotri i moshuar i tha Kadares se kishte qen avokati i Ernest Hemingway. Kur të gjoj fjalet e ti, Zoti Kadare, u gëzua shumë. Biseda mori hovë dhe më tepër, kur Kadare i tha se në mosh shumë të re, kësh për në gjuën Shqipe dhe për plaku dhe detit të këti nobeliste Amerikanë. Avokati e minguaj dhe Kadare biseduen gjatë për jetën, dhe vepër në shkrimtarit gjenjani. Ishin të shumë të ata që kontribuan për suksesen e këti promovimi, por në mënyrë të veçan, i sekretari pare misionit të Shqipërisë për në OKB-së, Zotis Okol Kondi, me një përkushtim të veçan, edhe sot e kësaj dite, kujtojt me respekt për angazhimin për punën e titë si Gazeta dhe New York Times botojnë në datën 18 prill, 1996, dhe revisën letrare Book Review, këtë recension që poja para rënjës së komunizmit në Evropë, Shqipëria ishte kombi më izoluar dhe i prapambetur i kontinentit. Populli i saj i shtypur nga një regjim i ashpër, totalitar dhe letërsia e saj me një përjashtim të shquar nën pranga të realizmit socialist. E ky përjashtim ishte Ismail Kadare e shkrimtari, aso kohë 60 vjeçar që jetonte në Paris, vepra të cilit sakonisht e vendosur në vendin e tij të përshkruan fuqishëm një botë të zymtë në cilën jeta është e përcaktuar nga distancimi dhe të merri. Tipike të romanëve të Zotit Kadare është gjenerali ushtisë të vdekur, i cili paraqet një gjeneral italian që shkon në Shqipëri 20 vjet pas luftës së dytë botërore për të varrosur dhe rria dësuar eshtrat e ushtarëve, bashkëtar të rënë luftë. Ai arrin të shohë ata si një ushtri e vdekur, do udhtimin e tij 18 mujor si një marshim në prologjinën e hijes së vdekjes. Mund të duket e pamundur në pamjen e parë para autorin e atij romani që të shkruaj një ngjarje si në Egjiptin e shekullit të 26 para Krishtit, dhe të përqendrohet në ndërtimin e piramidës së madhe të Keopsit. Por nuk pret gjatë për të njohur vendollin e piramidës, të përkthyer me aq mjeshtëri nga frëngjisha nga David Bellos si territor i njohur i Katares, dhe të kuptohej se vizioni ti i tij i Egjiptit të lashtë i detyrohet më shumë eksperiencave të autorit në Shqipërinë komuniste në fund të fundit, kemi disa paralele me disë dy kombëve. Ashtu, se si shqiptarët e kohës e luftës sëftot, njerëzit që banonin në brigjet e nilit 4.000 vjeqar e gjusën më parë, kishin relativisht pak mardhëni me kombët e tjera. Ashtu si diktatori shqiptar e mverogja edhe faraonët ishin sundues dhe autoritetit tyre ishte absolut. Historianët nga thonë se një farë mënyre faraonët e ndërtuan piramidat për t'i mundësuar vetës një shkallë drejt qiellit. Zoti Kadare, dare i ndikuar qartë nga vëshkimi personal i metodave të pamëshirshme të qeverisë së Hoxhës, ofron një skenar të ndryshëm. Në fillim të romanit, Keopsi shpall sa i mund të mos dojë të ndërtoj një piramidë. Të alarmuar nga ky sugjerim, ministrat e tij të lartë shpjegojnë se ndërtimi i piramidës është vendosur me vendimtar për ujtën e autoritetit të tij. Gjenerata më e parë thonë ata, prosperiteti mbarkomtar, i bëre e njërësit më të pavarur për këtë arsye me rezistencën ndaj autoritetit në përgjësi dhe pushtetit faraonit në veçanti. Kështu lindi ideja një projekti kolosal duke sforcuar burimet e Egyptit, duke arquar energjit e poplit të ti, do të mbaj gjithë në resht piramidat me pak fjalë, nuk janë dërtuar për të garantuar jetën e përtejmet një faraunit, po për të përforcuar pushtetin e ti toksorë. Duke të gjuar këtë shpegim, ka kë opsit bje dhe të urdhrojë ndërtimin e piramidës të ti më të madhen të gjithë korave. Projekti merë 20 vjetë, mundon dhe shtypë të gjithë vëndin dhe ka raste dhe zëra për sabotime, gjë që qonë në arrestime, tortura, ekzekutime të stilit stalinist nga policia sekrete e faraonit, e së shpeti, gjithë kushit duket se projekti ka egzistuar e do egzistoj gjithë mojë. Kështu pra si në romanet e titë më pashme, Zoti Kadare përshkruan një pamje hipnotike të një bote të mbizotëruar nga vdekja e të mbuluar me gurë. Simbolik të vdekjes, gurët shfakin gjithmonë dukshëm në libra dhe ti, njëri e madhja dhe quatë kronik në gurë. Ashtu si generali ushtisë vdekur të regon një tur shtangës të varezave, se cila e njëshur me rasa guri, ashtu dhe piramida e përshkruar një periud të gjatë, një generat kur koha nuk matët me java po me vite, por me gurë, me numër, me dhjetra, mira për tyre, se cili me pesë disa tonë dhe milionat e vdekjeve të të mërshme dhe të panevojshme që janë shkatuar për transportet vendosës të tyre. <laughs> me një ronit të jashtë sa dhe të gotitur, me kjetë të viktima kërë rësu se piramides për të jetë vetë ke sepse piramida e parë nga subjekte të ti si i sëmbol për ullës në e poshtetet të ti të plot e pak këndërshushum, arrinë të duket në sytë të ti si një memento një mori për kujtes për vdekjen personale, një kujtes e vazhdushme paralizuse, që jeta e ti shkurë të do t'ja për rrug një varosjet për jetëshme në gurë. Në fund, ky liber i cili nuk ka, ose në klapa, nuk ka nevoj për një plot, për antagonist apo konflikt tradicional, më bërin në një meditim bizoteruës të brutalitetit dhe despotizmit politik në vetë vete. Ashpërsi se jetës në mesin e njështët për ullur dhe të foqishëm, dhe për e shmëri se ndorë dhe në kur të vdekjes, e cila i trajtojnë të gjithë njërësit si të barabartë. Të dashur të lëshikua së televizionit të shqiptarve të Amerikës, pas këti komenti, ne do të parakjesim para jush një dokumentar të zgjedhur për titlinje në shkrimtarit ton të madh, Ismail Kadare, duke juruar ati gëzuar të të një vjetorin e lindjes edhe sa më shumë vite edhe vepra të reja. Miru të koshë. Parti ka të vema të, të bukërë me fuqinë e kësaj